Po jemi një lojtar. Tani, të tjerët andej kanë dashur, nuk e di kë kanë dashur të shpëtojnë se përderisa ne nuk u bëmë Lori thotë edhe unë doja të shpëtoja Kellin. Përderisa ne nuk patëm lidhje direkte, do të thotë që kanë të drejtën të mos e thonë. Si Gjesti kishte drejtën të mos e thoshte, më kupton? Po ne e thamë tani. Kaq. E the jo, ti se do më po, po të them edhe një herë tjetër. Unë nominimit përballë i dal dhe nëse publiku më nxjerr bravo, shumë bukur, kaq rrugëtimi. Por më vret reagimi i këtyre mua, që kam ndejtur me ata. Të vret, nuk të vret, kështu ka dalë. Atëherë, Gerta e tradhtoi veten në prime-in e kaluar, mhm. sepse tha, këta kanë devijuar, tha. Opa, e kapa unë i thashë, nga kanë devijuar më Gerta, i thashë. Mhm. Nga plani që thurni bashkarisht. Nga kjo kanë devijuar. Po. Kaq shumë e thjeshtë. Po, pra, po, në qoftë se kanë plan bashkarisht, dhe kur vllai i madh dëgjon mhm. që do të nxjerri me vota, mhm. op të sjellë një mekanizëm të ri. Po. Kaq shumë e thjeshtë. Shumë e qartë, mm. shumë e qartë, kjo është shumë e qartë. Kjo është shumë e qartë, por mua më.